Të dashur qytetar, kjo është një kohë e pazakonshme. Prandaj edhe kemi marrë vendime të vështira. Kemi ndalur hyrje dalje të komunave, kemi mbyllur kufijt, kemi ndaluar fluturimet dhe transport. Sot rrugët e qytetit janë kryesisht të zbrazta. Masën e vetë izolimit po e ndjekim përgjithsisht. Ju falenderoj për bashkëpunimin. Është situatë e përkohshme dhe do t'i kthehemi normalitetit. Vendia qytetare është po aq e rëndësishme sa organizimi shtetëror. Në këto ditë, vendi më i sigurt është shtëpia, pranë familjeve tona, ku na duan dhe kujdesen për ne. Në shtëpi, le ta ruajmë veten dhe mbrojmë njëri tjetrin, sidomos të moshuarit. E nëse dikush ka simptoma sado të lehta, duhet të izolohet edhe nga antarët e familjes në një dhomë të veçantë. Sikur më parë, higjiena, shëndet e shëndeti është jetë. Kujdesi i shtuar ndaj pastërtisë është pjesë e kulturës sonë. Por njësoj është edhe shtrëngimi i duarve. Pastroni duart edhe më shpesh e më gjatë, mbani distancën fizike dhe patjetër evitoni zakonin e shtrëngimit të duarve me të tjerët. Me që ndodhemi brenda dhe do të kemi më shumë kohë se hapësirë, bëjeni atë kohë të frytshme. Provoni të lexoni librat e skajuar më herët, të shikoni filmat që ua kanë rekomanduar miqt e të dëgjoni muzikën tuaj të preferuar. Jam shumë krenar me mobilizimin e të gjithve për të parandaluar përhapjen e virusit korona në vendin tonë. Ne këtu në qeveri vazhdojmë punën me të njëjtën energji dhe vullnet, por me staf të reduktuar. Pjesa më e madhe e tij punon nga shtëpia. U jam mirënjohës sa stuhet, mjekve, infermierve, policëve, ushtarve, zjarfikësve, inspektorve dhe gjithë atyre që po e rrezikojnë veten e tyre për të gjithë neve. Le të vazhdojmë veprojmë me përgjegjësi të lartë. Do ta përballojmë edhe këtë. Qeveria është me juve sepse shteti është për juve. Ju faleminderit.